Tre u maskuan dhe gjunjëzuan një tjetër duke i mbuluar kokën. Por veprimi tyre që aludon si në raset e ekzekutimeve u bënë një ambient klase në komunën e Gjilanit. Me gjitha të, nga kjo 4 shredjemve fillorist nuk u dëmtua askush, me që këtë fotografi që ata vete publikuan në rjetës sociale, than ta kem bërë pa pasur ndonjë qëllim të keq. Ne kina marë si hajgare që u bo trend në për TikTok, nasi kina pas mënyrën me bo nej terrorizm ose nej kërcnim. Si pas tyre, synimi nuk ka qenë të dërgot ndonjë mesaje radikal e as nuk lidhet me ndonjë zhvillim. Une kërkaj falje shkollës dhe në zënzve, që kina bo kitë sen, nuk kina pas mënyrën me kërcnu kërkan tjetër. Në shkollë dheri në interesimin e klanit nuk patën informacionin për këtë veprim të nëzënzve, prindrit e të cileve u thirën me njëherë. Prindrit që rrisht azi u informuan për rasin, nuk deshën që të prononcohen para kameras, por prapa saj njëri prej tyre tha se nuk ka vrejtur ndonjë ndryshim në sjelljen e fëmijës të tij. Ndryshime nuk pan as në shkollë. Nuk kam marr asnjë informat për ndonjë sjellje që është jashtë normales, që nuk i takon natyrë. Drejtoresha, identiteti së cilës nuk bëhet i ditur nga televizioni për të mos identifikuar shkollën dhe më pas nxënësit thos se do të merren me rastin. Do ta vëzhgojmë më tepër situatën, të shohim a ka qenë vërtet një lojë e momentit apo ka ndoshta edhe diçka tjetër të cilën ne nuk e dimë dhe kërkojmë patjetër informata të kompletohemi me. Në lidhje me këtë janë informuar edhe drejtoria komunale arsimit, por të cilët gjatë së entës nuk u përgjigjen se çka mund të ndërmirret në këtë rast.